Deklaratat e drejtorit të ashtu quajturës së zyrë për Kosovën, Marko Gjuriç, e lidhur me ndërprerjen e punimeve në kishën e kampusit universitar në Prishtinë. Nuk i kanë pëlqyer as pak zëvendës ministrit të kulturës, rinisë dhe sportit, Recep Hotit. Ky i fundit, madje ka ftuar në një debat publik Gjuriçin për të diskutuar për kitazi me këtë çështje. Hoti, i cili është edhe antar i Këshillit të Përgjithshëm të Partisë Demokratike të Kosovës, ja ka rikujtuar zyrtarit serb se debati publik nuk është shkelje kushtetuese as në Serbi dhe as në Prishtinë. Ka kohë që Marko Gjuriç, i titulluar drejtori zyrës për Kosovën, bën deklarata populiste, provokuese në raste të caktuara dhe kërcënuese. Është e dukshme se gjatë qeverisjes së Isa Mustafës, politika nga Beogradi ka avancuar pro forma dhe duke të jetë më gjallë se në mandatin e kaluar qeverisës në raport me Prishtinën zyrtare, ka shkruar ndër të tjera Hoti në llogarinë e tij në Facebook. Megjithatë, Hoti vlerëson se Gjuriç duhet të pushoj të avancoj edhe më tej me politikat të tila, qëfar ka proklamuar edhe me rastin e pastrimit të kishës politike të kohës së pushtuesit e diktatorit serb, Slobodan Milošević. Gjuriç në një prononcim për gazetën e Beogradit Politika, ka thonë se ajo që po ndodh në Ukrainën jugore Kosove me tuhi, nuk ndodh me siguri askund në Evropë dhe ky është diskriminimi drejt për drejt i popullit serb.